fal. Njëri, ti është shpjegon... Me shpjegon një qikë si të ndodhi. Po, atëre, si ndodhi situata? Ju vë vetë ishtë prezent në banes, kur a zjarë? Situata ndodhi që s'kishte njëri në shpjegon. Unë djeva dy kokravez, edhe i ka. Në moment që i ka ati ma thamë, të punë, për në punë, më thonë që jo ka ma shpjegon të flakë. Ku këthemu, ishte shkumruar komplet shtëpia. Ju luteni, Ku i kishe me Petrogaz, me Çajzjeve? Jo, me bombër, bombër, me bombër. E madhe? E madhe. E kishte njerëz të tjerë në banesë? S'kishte asnjëri. S'kishte asnjëri. I lutem shumë bashkisht, kam nevojë për ndihmë. Të më ndihmoj se jam qelltar. Lutem shumë. Sa pjesëtarë keni familje? Urdhon? Pre sa pjesëtarë është bërë ne? Bëjmë 7 vete në i dhomë. Shtatë veta një vo. Një lutë një bashkis, kam... Demi i shkaktuar nga zjari e konsiderohet i madhë? Shumë, shumë, me televizore, me tajere, me divane, me dollape, me ndresë një shumë. E rëpërit një minu. Një lutë një bashkis... Qa punë e këti? Të më ndimoj, për enda mundësive. Jam në këtë avë. Jam në këtë avë. Po pati mundësi të vejë dorën zemë, kryetari bashkisë.